Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mjekët i japin urdhër, mos i konsumoni këto fruta në mëngjes me stomakun bosh, shkaktojnë këto sëmundje. Konsumi frutave në mënyrë të shkëlqyer ofron lëndë ushqyese të rëndësishme për dietën tuaj shëndetësore. Por disa lloje të frutave nuk rekomandohen që të hahen, sidomos në mëngjes me stomakun bosh, veçanërisht në fillim të ditës kur nuk keni konsumuar diçka të lehtë më përpara, pasi dëmet që mund t'i shkaktojnë në stomakun tuaj janë vërtet të rënda. Këto ushqime duhet të shmangen plotësisht ose të hahen në sasime të vogla ose të konsumohen mbas ushqimit, pasi mund të shkaktojnë probleme me stomakun dhe me tretjen, citojnë ekspertët e Healthline. Agrumet. Fruta si portokalli, grejpfruti dhe limoni janë shumë acidike dhe mund të shkaktojnë urth dhe acarime të stomakut nëse konsumohen me stomakun bosh. Këto fruta nuk këshillohen të konsumohen në mëngjes. Aciditeti i këtij fruti mund të shkaktojë edhe zbatica të acideve të disa individ. Prandaj përkthehet në një përmbajtje të lartë të aciditetit në stomak dhe në ezofag, duke krijuar komplikacione gjatë ditës në vizhdim. Ananasi është një tjetër frut i cili nuk këshillohet të konsumohet me stomakun bosh. Ananasi përmban bromelain, një enzim që mund të shkaktojë probleme me stomakun ose diare nëse konsumohet në sasi të madhe. Siç raporton Health Shoots, për arsye të mësipërme ky frut është i ëmbël dhe rekomandohet që të konsumohet mbas mëngjesit, sidomos jo me stomakun bosh. Ekspertët citojnë se përfshirja ananasit në dietën tuaj me stomakun bosh mund të krijojë edhe komplikacione të mëdha, sidomos me stomakun. Frutat me kokër të kuqe gjithmonë duhet të konsumohen pasi të keni konsumuar mëngjes. Banaferat janë ndër ushqimet më të shëndetshme, por mund të kenë edhe shumë acid. Acidi që gjenden te banaferat mund të shkaktojë edhe shqetësime të trupit tuaj, madje shqetësime gastrointestinale ose reflukse acidike nëse ato konsumohen me stomakun bosh. Nëse ju pëlqejnë të konsumoni manafera, i konsumoni gjithmonë mbas ushqimit, në mënyrë që të evitoni komplikacionet tuaja tretëse dhe të rrisni përfitimet e shëndetit tuaj. Nëse ju pëlqejnë manaferat, konsumojini ato pas mëngjesit, ose të shtrydhura në një smoothie të kombinuar me tërshër për të marrë vlerat më të mira. Shalqini është një tjetër produkt i cili nuk këshillohet të konsumohet me stomakun bosh. Pavarësisht përmbajtjes së lartë të ujit, shalqini mund të shkaktojë probleme, raporton Health Shoots. Arsyeja pse shalqini nuk konsumohet në mëngjes me stomakun bosh është se përmbajtja e lartë e fruktozës mund të shkaktojë shqetësime në stomak dhe të rrisë menjëherë fryrjet e stomakut tuaj, duke krijuar komplikacione të tjera të cilat mund të shkaktojnë edhe luhatje të trupit gjatë ditës. Kur njerëzit kanë uri, hanë çfarë t'ju dalë përpara. Megjithatë, kjo është shumë e rrezikshme sepse disa ushqime nuk janë të përshtatshme për të ngrënë me stomakun bosh, përndryshe shkaktojnë dëme me shëndetin. Këto ushqime janë të rrezikuara në këtë video dhe nuk duhet i hani esëll në mëngjes, pasi në të kaluarën mund të krijojnë edhe komplikacione në tretjen dhe në stomakun tuaj, duke rritur efektet dëmtuese të trupit. Hurmat dhe domatet. Hurmat dhe domatet përmbajnë shumë pektinë dhe acid tanik dhe nuk këshillohet të konsumohen me stomakun bosh, sidomos nga ta persona, pasi do të rrisin aciditetin e trupit të tyre dhe mund të krijojnë komplikacione të tretjes. Pije të ftohta janë një tjetër produkt që nuk rekomandohen të konsumohen me stomakun bosh. Nëse pini lloje të ndryshme të pijeve të ftohta me stomakun bosh, dhe zorët do të ngacmoheshin dhe do të ndodhin kolapse. Kjo me kalimin e kohës mund të shkaktoj edhe çrregullimet ezmatike, përfshirë këtu edhe problemet gastrointestinale. Gjatë periudhës së menstruacioneve mund të shkaktoj edhe çrregullimet e ciklit. Muçmolla dhe portokalli gjithashtu nuk duhet të konsumohen me stomakun bosh. Muçmolla dhe portokalli përmbajnë sasi të madhe të acidit organik, acidi i muçmollës dhe acidi citrike të tjera. Por tash këto të dyja fruta me stomakun bosh rrit nivelin acideve gastrike në trupin tuaj, që dëmton mukozën dhe stomakun dhe si pasoj shkakton zmadhim të stomakut, madje edhe të vjedha. Për disa raste bananet nuk konsumohen në mëngjes. Bananet janë të pasura me magnez, duke ngrënë banane me stomakun bosh, në organizëm do të rritet me njërë niveli glukozës dhe do të dëmtohet ekuilibri midis ti dhe kalciumit, që mund të ketë një efekt frenues në qarkullimin e gjakut dhe kjo nuk është pozitive për shëndetin. Qumësht lopë dhe qumësht soje.
Këto pije përmbajnë shumë proteina. Nëse pijen me stomakun bosh, proteina do të detyrohet të shëndrohet në nxehtësi dhe të konsumohet pa arritur efektet ushqyese dhe forcuese që ka. Mënyra e duhur që të pish gjatë vaktit është të ta shoqëroni me një fatbook ose me produkte brumi për të marrë përfitimet e tyre. Sheqerna. Të gjitha dimë se sasia e tepërt e sheqerit nuk jo bën mirë, por a e dini që sheqeri i shtuar në shumicën e ushqimeve të përpunuara, si shurupi i misrit, ka të njëjtin efekt si në mëlçi ashtu si alkoli. Sheqeri natyral i frutave ekuilibrohet me fibrat e tyre, por sasitë më dhëmdha të fruktozës, sidomos me stomakun bosh, e ngarkojnë në mëlçim dhe mund ta dëmtojnë atë. Sheqeri tretë dhe përthithet lehtë nga trupi. Nëse hajt shumë sheqer me stomakun bosh, trupi nuk do të mund të prodhojë insulin, ajsa duhet të mbahet një nivel normal i sheqerit në gjak. Kështu që niveli i sheqerit në gjak do të rritet, duke shkaktuar edhe dëmtime të ndryshme të syve. Kosi. Pirja e kosit me stomakun bosh ul efektivitetin e tij pozitiv në zorë. Kjo mund të ndodhë 2 ose 3 orë pasi ta keni konsumuar. Pasi trupi të përthithë vlerat e kosit, ai luan një rol të mirë edhe në tretjen tuaj. Patatet e ëmbla. Patatet e ëmbla përmbajnë taninë dhe pektin, e cila është një nga nxitset e mureve të stomakut të sekretojë shumë acid dhe gastrike, duke provuar kështu djegje stomaku në gjendje shqetësuese fizike. Çaji dhe kafeja nuk këshillohet të konsumohet me stomakun bosh. Të pish kafe me stomakun bosh rrit aciditetin, kjo shkakton djegje stomaku dhe vështirësi në tretje gjatë gjithë ditës. Të pish çaj mund të frenojë sekretimin e lëngjeve gastrike dhe të ulë sasinë e vrerjet nga acidit në stomak, i cili ndihmon në tretjen e ushqimeve dhe është esencial në procesin e nxjerrjes së kolesterolit të tepërt nga trupi. Alkoli nuk këshillohet të konsumohet me stomakun bosh. Kur nuk keni ushqim në stomak, alkoli shkakton edhe menjëherë probleme në gjak. Kur alkoli ndodhet në gjak, thithet lehtësisht nga gjithë trupi duke shkaktuar zgjerimin e enëve të gjaku dhe duke sjellje të përkohshme të ngrohjes së trupit, rritje të rrahjeve të zemrës dhe presion të lartë të gjakut. Ai kalon përmes stomakut në veshka, në mushkëri, në mëlçi, pastaj edhe në tru. Nuk i duhet shumë kohë, kështu afërsisht për 20% alkolit që pi njeriu arrin në tru brenda 1 minuti. Por nëse konsumoni ushqime të tilla me stomakun bosh, tregoni më të kujdesshëm me vlerat e tyre ushqyese, pasi në të kundërt shëndeti juaj mund të ndikohet nga probleme të ndryshme. Është e këshillueshme nga ekspertët të mos merrni gjithashtu edhe antiinflamator. Aspirina, paracetamoli dhe ilaçet të tjera antiinflamatore nuk duhet të merren me stomakun bosh, jo vetëm që zvogëlojnë efektivitetin e tyre, por shkaktojnë probleme serioze shëndetësore të tilla si gjakderdhje gastrike. Mos e pini kafen me stomakun bosh. Edhe kafeja pa kafeinë stimulon prodhimin e acidit që mund të shkaktojë urtë dhe probleme të tjera të traktit tretës. Nëse ajo pihet me stomakun bosh, kapërcimi i mëngjesit dhe më pas pirja e kafes mund të çojë në një mungesë serotonine dhe një humor të zhymtë në pjesë të tjera të ditës. Ekspertët citojnë se nuk duhet ta konsumoni as çamçakëzin me stomakun bosh, pasi do të rrisë edhe përqindjen e efekteve dëmtuese të trupit, duke shkaktuar kështu komplikacione. Acidi tretës i prodhuar ndërsa jeni duke përtypur çamçakëz, shkatron edhe rreshtimin e stomakut bosh, mbi ngopjen dhe çamçakëzi mund të çojë në krijimin e gastritit. Është gjithashtu e vërtetuar se njerëzit që përtypin çamçakëz preferojnë ushqime të shpejta, sesa frutat dhe perimet. Mos u trajnoni intensivisht nëse jeni me stomakun bosh. Ekziston një mendim se ushtrimet me stomakun bosh djegin më shumë kalori. Në të vërtetë kjo nuk ndikon në humbjen e dhjamit. Nga ana tjetër, humbja e muskujve është e vërtetuar. Instituti zbulon se intensiviteti i ushtrimeve zvogëlohet gjithashtu nëse trupi vazhdon të trajnohet duke pasur jo natyral edhe ushqimin e duhur. Sigurisht përfshirja e ushqimeve të duhura në dietën tuaj është një mbrojtje e mirë. Mos bëni pazarje me stomakun bosh pasi u çon në blerjen e ushqimeve jo të duhura dhe jo të shëndetshme për trupin. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësoj në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake ndër veprimet dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do e informohen dhe miqtë të tuaj.